Mendoj që ka ardhur koha me gjetë kush ka vrarë djalin tim edhe. Kush do më na vrarë neve? Ça po thuron? Nuk ka vdekje njerëj. Zonë që në regull. Mirë sigurohuni që këtë herë mos dëmtohet askush tjetër përveç Sokolit. S'është nevoja. Në ardhë thjesht si miq. Si me cullit, e këni kry. Pash një burë në sytet cilit nuk ishte asgjë të pa mundur. A këtë dit ajo! Mo mirë një qenë besnik që pres poskat e tjera, se sa të bëhem skire. Ate e din ti, ndërsa unë di se refuzimet kanë edhe pasoja. Ty, qa, ka sapi ke lagja? Hajde ta se e në nga klodit. Ama, mos folk shumë isha si delengjie. Me ku t'i thua dhe lënë gjeti? Ma ta që robur, si jam kirur, jam doktor cica shumë. Ma t'la t'la e gjim po fërëtës. Shik e dreq! Për lirin të ndë zema. Për lirin tonë, fëpjër t'i im. Ku janë lektemija? Në mënyrë të në durë në gjepë, okej? Me zi presta shof, o zot të jetë gjallë e shnoshe mirë. Miku i minë dhe të vështira një jetë. Nuk do shihemi më? Mirë e kanë Amerikanë që thonë, fuq kësedra.